Olta. Histori të përsëritura, kaq pra histori të përsëritura. Tani unë nuk ta kthej dot apo si hapa. Është një skemë qartë. Tani përgatitu edhe durrë se çfarë. Ja, më përgatitu që ditën e parë që kam hyrë këtu. Durrë ça di. Mos thash as portokall. Keni qeshat nat, keni festu kur ka i gefi dhe ju kam thon, ka zot, ka dhe portokall, sillet. Dhe ja ku sol. Tani maj pasoja, edhe çanësi bukur. Nëse don, mos dash ban vazhdimje edhe dhe lik mas. Okej, po të kurse hem shumë.